Zbukurimet e festave të nëntorit gjatë këtyre ditëve janë zëvendësuar nga dekori festiv i fundvitit. Mbrëmjen e së shtunës në sheshin Liria janë ndetur dritat e pemës në praninë e një numri të lartë qytetarësh, ku mbizotëronin fëmijët. Një vit i pasakont i shoqëruar nga masat kufizuese si pasojë e COVID-19, që duket se do të kushtozojë edhe festimet në natën e ndërimit të viteve. Megjithatë, atmosfera e festave ka nisur të ndjehet në qytet. Sheshi Liria, godinat pranti dhe në rrugët kryesore të Durrësit janë dekoruar me drita dhe zbukurime, duke sjellë edhe pak gjallëri. Ndërkaq, nuk kanë munguar as qytetarët, të cilët kanë zgjedhur të ruajnë një kujtim nga ky moment i veçantë, duke fiksuar në një foto. Fëmijët kanë qenë ata që kanë gëzuar më shumë në praninë e babagjyshit, ndërsa është harruar COVID-19, i cili prej rreth një viti ka ndryshuar ritmin e jetesës kudo.